Desha me thon 2 fjalë për trajnerin, me thon drejtën. Për Silvinjon. Po, për Silvinjon, pra, se këtë kemi tani për momentin. Është edhe Zabaleta prandaj. Ky është, jo, jo, të njoh, ai është baba. Okej. Okay. Njeri më me kulturë, njeri më dashamirës, më kështu që i përshëndet gjithë, edhe çunë dhe kalamajt e rrugës. Dhe kësaj radhe kur morën ndeshja miqësore, un po prisë që të shoqëroja jashtë stadiumit, i ka ndodhur një fenomen se mbase sa ka kapas një kamer. Çfarë ndodhi? Një fëmijë 10-12 vjeç, I iku dhe sigurisht, po? Dhe ka shkuar I ka puthur kamer. Kush e ka puthur kamer? Fëmia Silvinja. Silvinja, po, po. Është vërtet, është vërtet. Fantastike. Edhe ai ngeli, u fik fare, dhe s'dinte çfarë bënte dhe unë detyrova e futem taksi dhe shoqërova për tikur. Okej. Okay. Ishte pa parë. Pra ka një popularitet pa pa nga ana tjera pastaj. E duan diet. Po, ditën Ismailin si lojtar, si me një kishim këtu. Si lojtar. Se zakonisht ne shqiptarët kur jemi tre veta dhe njëri ikën nga tavolina në kafe, pra atë kemi muhabet. Jo. Edhe tani e kemi për Ismailin me që iku. Ismaili, unë njoh gjithë çunat, jo nga afër kuptohet, më sa punoj me to. Ky është djalë shumë me kulturë, pa llafe, pa gjë. Super, do si lojtar. Dhe përgjithësi djem dashur janë përgjithësi më thonë. Te kombëtarja. Shumë. Jemi tomël ta, ngelja është për. Tomël nuk di më thon tamam, më është tjetër se më thon tomël, po. Po si e tha tomël? Nuk e di, okay.